Dhjetra shqiptar kryesisht nga Kosova dhe Maqedonia e Veriut i janë drejtuar ligjave të Elbasanit prej disa ditësh. Sezoni kurativ ka nisur, ndërsa ata shprehen se do të qëndrojnë aty 10 deri në 14 ditë. Ne vinë nga Kosova prej 2016-es, prej 17-es vi ka dyhet. Vjenë na vinë prej Kosovës, vinë na marrin prej Kosovës, nuk kemi, kur favoriti nuk kemi. Këtu, special fare. Mashallah, të vetë nga gjëgjëm ka shtu më dhikë të ligja, vend malor, ari pasër. Edhe pse një zonë mjaft e vizituar, për të shkuar deri aty nuk është as pak e lehtë. Rruga është amortizuar dhe vizitorët shprehen se duhet të ndërhyrë. Duhet rruga me kohë më e mirë, se këtu vinë me mija kosovar. Gjithashtu, edhe zona përpara ligjave është një kaos i vërtet dhe të ofron një pamje as pak dinjitoze. Disa herë është premtuar ndërhyrje në këtë zonë, e cila sjell fitime të mëdha për bizneset, por një investim i tillë nuk është bërë realitet.